Të paktën 14 persona humbën jetën pasi autobusi që po e transportonte një grup turistësh drejt një qendre skijsh doli nga rruga dhe ranë një humner në Japoninë qendrore. Kryesekretari i kabinetit Yoshihide Suga tha në një konferencë për shtypë në Tokyo se 14 persona humbën jetën, ndërsa 27 të tjerë janë plagosur. Ai ka thënë se Ministria e Brendshme po heton aksidentin. Sipas mediave japoneze, thuhet se 19 për të plagosurve janë në gjendje të rëndë. Aksidenti ndodhi mëngjesin e së premtes në rajonin e Naganos, një nga destinacionet më popullore të skive. Në autobus gjendeshin 41 persona përfshirë të dy drejtuesit. Nga të dhënat e para besohet se të 39 turistët ishin në gjumë kur autobusi ra në gremin.